Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijues të gjithësisë, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Argumentet e ekzistencës së Allahut dhe urtësia e krijimit të njerëzve. Pyetje: cilat janë argumentet e ekzistencës së Allahut dhe cila është urtësia e krijimit të njerëzve? Argumentet e ekzistencës së Allahut janë të qarta për atë që mediton dhe nuk kërkojnë ndonjë studim dhe kërkim të madh. Nëse meditojmë, do të gjejmë se argumentet ndahen në tri lloje: argumente të natyrshmërisë njerëzore, argumente shiqësore, argumente shariatike ligjore. Argumentet e natyrshmërisë nënkuptojnë se çdo njeri ndjen në vetvete, ndjen në zemër se ai ka një Zot, një krijues dhe ka nevojë për atë. Nëse godet ndonjë fatkeqësi e madhe, i drejton duart dhe syt drejt qiellit dhe kërkon shpëtim prej Zotit të tij. Allahu i lartësuar thot: drejtoje fytyrën tënde te feja e pastër, me të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit. Argumentet shiqësore nënkuptojnë perceptimin e ekzistencës së ndodhive dhe ndryshimeve të shumta në univers, patjetër në universin ku jetojmë, na rrethojnë ndodhi të cilat ndodhin në vazhdimsi. Dhe e para këtyre ndodhive është ndodhia e krijimit të gjërave në vazhdimsi. Çdo gjë, si pemët, gurët, njerëzit, toka, qielli, detet dhe lumenjt. Të gjitha këto dhe të tjera krijime, kush i krijoi? Kush i mban dhe kujdeset? Kush u ka dhënë atyre atë që kanë nevojë dhe u siguron ekzistencën? Përgjigje: ose janë krijuar rastësisht, pa shkak, dhe askush nuk e di se si kanë ardhur në ekzistencë të gjitha këto gjëra, ose këto gjëra kanë krijuar dhe kujdesen vetë për çështjet e tyre, ose ka një krijues i cili ka krijuar. Dhe nëse vërejmë me kujdes në këto tri mundësi, shohim se mundësia e parë dhe e dytë janë të pamundura. Nëse mundësia e parë dhe e dytë janë të pamundura, atëherë mundësia e tretë është e vërteta dhe e qarta. Ai, Allahu i madhëruar, i ka dhënë çdo krijese atë që ka nevojë dhe çfarë i siguron ekzistencën. Këto dy mundësitë e pamundura, Allahu i madhëruar i ka përmendur në fjalën e tij: a mos u krijuan nga asgjëja, apo ata kanë krijuar veten, a mos ata i krijuan qiellin dhe tokën, por ata nuk besojnë. Ndërsa argumentet shariatike nënkuptojnë ligjet, rregullat, normat e Islamit. Dietari Ibn Uthemin, Allahu më shiroft, ka thënë: të gjitha ligjet, dispozitat, tregojnë për ekzistencën e krijuesit dhe për përsosmërinë e dijes, e urtësisë dhe mëshirës së tij. Sepse ligjet, dispozitat, pa tjetër e kanë atë që i ligjësoj dhe i caktoj ato. Dhe ligjësuesi është Allahu i lartësuar. Pyetja tjetër: pse Allahu na krijoi? Përgjigje: Allahu i madhëruar na krijoi për ta adhuruar të vetëm, për ta falenderuar dhe madhëruar, për të zbatuar atë që na ka urdhëruar i lartësuari, Allahu i madhëruar. I lartësuari thotë: i kam krijuar xhinët dhe njerëzit vetëm për të më adhuruar të vetëm. E lutem Allahun e madhëruar të na udhëzojë tek feja e vërtetë.